A kje kupam peskat? Če mi je, kaj da jo? Nič. A tu me zarva? Ajde, velo marinat. Oh, thanks, man. Thanks, man. Hana? Ča, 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 ča. A po ikisha? Jo, jo, ča, ča. Jo, me zgeš, to mi mohan. Ča, urna, ti pravil se tbej, ča. A ben, ne se se parla, da če iši. Nuk ova stat, jo. Nuk ova stat. Familjë të tuj kena gjithë halimin. Nëse ka shura dolinën dhe ta të mërgjitin. Bravo, Ali. Bëj valla dojna me çto përgjysë të në hokrejt. Çe? Mërë këta. Kan. Ja smoj, ja nuk më. Po çaj çaj ose mirë. Çaj çaj. Ki më lyp alo. Ku më lyp alo? Çe si më të më tepër. Prizren specialitet. Çe ajo rruga që tham domi më shkuan nëna, çe ku po çon? Ajo rruga, bona nëna. Po bon çu zbën. Po kreta nëna më ron masa në më shku kret. Po çaj to dhe? Jo. Po njëjtësh. Ama në qafë duhet me të bërit poshtë, qyra këtu ka u zbritje? Hiqë si zbritje, këtë pak i. Ndash, të vërë të orë. Që të përë ti ta ka zinë të shko, bëj e buzën shto. Kosh! Pas rast që njëri për 50 metra, 100 metra, është shnall. Ska, nuk jesin komët për të natë, më këpëtan. Mirë po, ajë natë moment kërkon, dhe më thëmë, njëri që më ndihmuve me fjallë. Ja dhe një mbështetje, një kuraj, më thëmë, rësë, ti i forë, ti e qysha në e knetë. Kërë dhe këtu e, dhe më thëmë, të tashë këtë jemë të letë. Po të natë, kjo nuk është. Dhe më thëmë, në shëve sharin, kjo nuk është. Dhe më thëmë, në sakë më vretë që disa vjetë më është jam këtu. Kjo është një vetë shumë flakë, dhe më thëmë që respekti është shumë i madhë. Për pak, gjëna është më të mështë. Somo e atë, hej!
For her, for her. Edhe shumë maje të tjera së bashkë. O, së maja kej. O, ne, nuk ko maja. A ne pëse përna është të një muru? Që dhe thonë uri në uri me? Congratulations. You know the one skinny bridge? Angie! Uribe! Angie! Doktori, doktori ka me bani pjerë. Ana, tebe, tebe, RTK, dajmo. English. Take pictures? No. You say something in Spanish. What do you want me to say? Hola, Veren Arbar, te amo muchísimo. Qyta fili ku pas ka shku, neve po na thot po vija. Pasha qeshme nëmër 3. Bak, bak. Zdo s'poj se ku jene aftu të në tamonin kopët njerë. Ku e o bje? Në tamonin kopët. Osman, Osman. Kajne, kopët. Osman. Gjyferie. A, bë, bë, Osman, Osman, ati. A, gjinon, në mërë. O, gjyferie. Maj son. Bonja, I love you, Sabir. I love you, Sabir. I love you, Sabir. Pi Amerikës e këna morë. A, dhe me mërë një kopët, mo.